Po u akuzova, s'ka duhet. Unë s'kam lejt me ty. A je tu pa te, a jem tu pa veç unë? A e pave Shaqiri? Ju dy shumë qatë këna, edhe mu ka me mërmenje diçka. Najër possible. Kemi flutur. Veç unë e shoh qatë flutur. Merr një vesh. Kur bëhet flutura live, kur bëhet flutura live. Najër diçka jëm ka i kapi do sene najër. Nështë është pak herët, kur do hands anything për me në saj. Eli? I told you yesterday night. Gosh, she's so smart, Bia. I swear to God. Thash. A ja nive fjallët. Po të thash. A më i dhënu që thash pak në i sene që? S'pas na një, por roj, roj. Risi të të, ma herët kur tha, e devo që ishte të pyte diçka në Ndoshta unë jam shumë gabim, po unë që ashtu e mu ka duk, bile e kom bisedu edhe me Klodin, pak a shumë ma herë që me këqyr, hej, a je tu pa ti, a jem tu pa edhe veç unë? When I'm close to, kur jam afër me Benitën, bro, I've seen the eyes. Nëse një mashkull është mes dy femnave, qips, pse gjithmonë e zgjedh ato që është pak ma e lehtë. Okej. Po s'ka gjo me Benitën ta garantoj që nuk. Zero. Dhe me Najlirin ja kemis me kriju gjë një fashësnia. Me Najlirin foli shumë, a din kështu. Si di do me thonë, me ta mu më njërë shumë letë me hap zemrën, a din. Një ka veç me thonë. Okej. Që më më tha? Okej, de. E pave shikimin? E... Edi. Tyja? Bro. Thua. Ti amo, po veç që ato e di. Ich liebe Londrim. Më do një farë teasing mes meje edhe Klodit, apo den? A, unë ju du dyve. Që kam futi mu në lojë tane, sepse je ka ki qef, jo, ti në shpinë teme s'ki nevojë me shpif as kur gjo, për se ta bën njëri një të mirë, No, nuk ki nevojë tani, jo, se tani po... Se unë tash faleminderit që e kam jo, bën afër. Nuk është, jo No, nuk të no, rimo. Po u akuzova se këta e kanë menën veç me bo lojë edhe menojnë që është gjithkush ashtu. E merr. Jo, po nuk është okej prej teje. Eli, mos e merr, nëse unë jam ka japi një mendim temin, mos e Jo, merr po që ma ti je mendimin e qashtu. ki shumë gabim, edhe je ka akuzon, se i ka thu, i niva do hapa dhe ofro, nuk ki nevoj me shpif, Oj, ose me Eli. ngjitë mu senet që nësi kisha bo kur. Po unë jam budall, unë jam Eli, budall, no, bre, se ka pse mundona kupton. me bo mirë me krejt. No. Është u preka se jam keq kuptu edhe njerëz ka qef mu keq kuptu. Se nuk është gjithçka lojë. Jo, ngon qyre, edhe jena pa gjumë shumë, ajo Jo, s'vjen po nuk shprehje, është ama. okej, tani edhe kjo besedë po më bën më ndi shumë keq, edhe nuk guxon ti si një njeri me bo dikon më ndi keq për të mira që ti ka bo. Jo, Unë nëse unë e tendenca janë kuptova i shkon shumë mirë. me të bo ty me uni keq ose me përfitu për që Jo. situate ose me shkit, Ashtu me shpit, nuk mendoj. Na sot nuk ishim, sot, që tash për që tash nuk ishim. Nëse ti ke diçka për me thonë, e unë jam pjesë e atij argumenti, Nuk- mund unë të nuk thirrni. pata çka Ju me dy keni thonë, fol unë vetë, kështu që ngova. mua nuk më intereson biseda juaj. Nuk është gjithçka lojë. Unë s'kam lojt me ty, a kupton? I këtë gjë nuk je të kuptu. Unë thjesht e kam shpreh gjën ti edhe du që ti jesh mirë ti edhe qet, kaq. Mu po më lëndon akuza prej diku që se kum prit edhe mu po më lëndon që po më shtim mu pëndu për të mira që i kum bun. Që kjo piku i na që tash o ardhë puna e lëndrimit, si ti vetë nuk ishe fol. Unë e Po fol. sa zot, kjo gjë nuk bëhet e madhe se mua më vjen marrë, ju ka zëj. Edhe ju kisha lut shumë, mu e në këso gjanash mos me më Edhe përzi. Ju fix, lutem shumë, unë e kam fix. marrë këtu me lujt. Fix. Nuk, E kjo unë është nuk leja. ja kum nis këti muhabetit e para. Nuk kjo çështje pëlqimi, po kjo çështje loje, se me pëlqy është okej. A me thonë që Eliona ka pëlqim për mu ose për Klodin, po një farë teasing najër, unë ja thësha edhe Elionës dhe sene që apo din. Unë nuk luj, nuk jam marrë me lujt me njerëz. Ullë, ngam, hej. Për si luni ju në veti. Shpife sana që unë s'i pranoj. O zot, është, është një gjë, unë, unë jam ka menoj diçka për Klodin, po ky s'o ka ma, s'o ka ma pranon. Që ka për që për ty, a? No! Unë s'pe kuptoj çka ki me mu. Asgja, pasha zotin. Ti qa ki? Hajde këto. Hej, hajde këto. Haj. Qyre, unë e ti jena shok, okej? Se unë me, me shok qështu nuk sillna. Që i farë distancet më të du të me majtë. A më pse duhesh me majtë që si kuptova? Ah, nichts, ich check nichts. Sen som kan man Ja, dan. Rri. Rri.